Allahu i ndihmon robërit e tij, nëse e shef se nijeti i tyre, qëllimi i tyre është i sinqertë. E pikërisht këtu deshta me u ndal se mbetëm porsi në gjysë. Ka dikush nijetin e ka të mirë, ama veprën e ka të gabume. Po. Shembull, qëllimi i mirë është me i fal për shembull sabajn me fal 20 rekat, ama vepër e gabume është se të ka thonë 2 rekat. Feja çka është feja? Feja është me ne me i zbatu apo me i apliku në jetën tonë rregullat që na i ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Po. Ashtu si i ka zbritur. Kur flitet për dëshminë se Muhamedi alejhi selam është i dërguari i po. tij. Një prej pikave është ne besojmë në çdo gjë që na me të cilën na ka lajmëru. Domethënë i zbatojmë urdhrat e tij aq sa kemi mundësi. Largohemi prej gjërave që na i ka ndalu. E si pikë e katërt që është bën pjesë tek dëshmia se Muhamedi është i dërguari i tij është që të mos e adhurojmë Allahun në mënyrë ndryshe përveç nëpërmjet asaj që Po, po, po. Vetëm ashtu siç ka thënë. Që e ka sjell Muhamedi Muhamedi alejhi selam se ai është më i ditur, do të thotë Allah është më i ditur për natyrën tonë, edhe për neve e ka zgjedh, është fakt se feja është e lehtë, nuk edhe çdo herë kur njeriu mundohet që ta ndërlikon fenë në emër të nijetit po, mirë. Në emër të nijetit të mirë, jo, unë s'jam sikur Muhamedi alejhi selam, unë kam mundësi me i fal 20 rekate si tave synet të po. sabahit ose me i fal 60 rekate teravi namaze. Po. Këtu flasim për vepra vullnetare. Te këto ndoshta hajde mund me thënë se po. ka mundësi me pas tolerime, edhe pse është ma mirë që to. Po, në po. Sikur se ka thënë një dijetar, el-iktisadu fi sunne hajrun mine temadi fil batil, që të kufizohesh me sunetin, është shumë ma mirë se sa nëse i jep vetvetes liri që me shtu ibadete që ne ka diçka që quhet vepër vullnetare e përgjithshme, që nuk është e kufizume. Aty bën kur dëshiron i fal dy rekate namaz po. apo ma tepër për hir të Allahut. Dhe kjo është quhet nafile, nafile vepër vullnetare e përgjithshme, që nuk është e po. kufizuar. Por prapë se prapë për besimtarin është më mirë të kufizohemi tek suneti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se sepse aty është edhe urtësia më e madhe, edhe Allahu xheleshanuhu këto na i ka rekomandu duke e ditë natyrën tonë. Se Allahu nuk e do një vepër që bëhet shumë e madhe, pastaj pas një periudhe lodhet dhe ndalet. Për shembull, po flas për jashtë Ramazanit. Ka me agjëru ditë për ditë. Po. Edhe pastaj e le krejt. A kështu të hanët të enjteve që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? E krijon një rut... rutinë. Po. S'e quaj rutinë, se rutinë po. është një llaf. Po, pak si negativ. Se rutina pak se e, e anashkalon sinqeritetin. E vërtet. Domethënë, ta bëj pjesë të jetës, pjesë, pjesë të përkushtimit. Domethënë, vazhdimisht është në, në adhurim ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala.